Festivalį mai vjetër i qytetit të Ofiriza, i të Kosovarja ka ndonë, i cili daton që nga vitin 1972, do të mbahet edhe këtë vit. Për pranimin e grave dhe vajzave mbi moshën 16 vjeçare, që e kanë pasion këndimin, tashmë është hapur aplikimi, madje është caktuar edhe audicioni. Udhëheqësi i kulturës në këtë qytet, Sabri Pajaziti, tha se rrethanat pandemike i kanë shtyer të bëjnë disa lehtësira për aplikuesit. Viteve paraprake kemi hapur audicionin tradicionalisht në bashkëpunim me bordin e ansamblit Kastriotët, të cilët kanë filluar përgatitjet, takimin me orkestrën, caktimin e lokacionit që do të bëhet në shkollën e muzikës, shkollën e arteve, ushtrimit edhe audicioni, dhe këtë dit, javën arshme, dhe të përfëndon edhe afati audicionit, kur dhe të mblidhen gjithë aplikimet që kanë aplikuar për këtë audicion, dhe naturisht dhe të nështroni një testi me orkester. Mësia aplikimit është ndonë dy faza, me dhe në 31 korrik, 38 orë dhe me 79 orë. Si vjetë është bërë një letësim edhe në fushën aplikimit, përshkak që duke i larguar prezencave të përbashkët me orkestrën edhe me solistët, jemi morë vërsh që një pjesët e ty në kandidatëve që ti përcilin interpretimit të tyre për mes rrjeteve sociale, për mes Viberit ose fushave tjera, të cilin konkretisht do të mirën Astrid Mustafa, drejtori i ansamblit, edhe Fitim Bityqi, drejtori artistik. Dhe natyrisht deri me tashë jemi të vendosur që koncertet bëhet live, po pa publik, ose ndoshta me një publik të jetë të redukum, po natyrisht me shku live, edhe drejtës sociale, po edhe koncertit gjithsesi live. Pajaziti thot se situata pandemike ka krijuar disa ndryshime në organizim, por jo edhe në përmbajtje. Është një pyetje që cila bëhet gjithmonë, ndoshta do të jetë gjithmonë e njëjtë përgjigje, për shkak që festivali Kosovar i Këndon është festival tradicional, ne përpiqemi që ndoshta një ditë futet edhe në mbrojtje të trashëgimisë shpirtërore të Kosovës, për shkak që ndërthonat kur themi ruku festival ka pasur një mision shumë fisnik në emancipimin e femrës shqiptare në fushën e muzikës dhe rrujtjen edhe kultivimin e muzikës popullore shqipe. Unë mund të themi që të dyja këto janë arritur, ndërsa kjo e dyta është në vazhdim e sipër si temi një farloj mburoje e artin midhfelt ose muzikës midhfelt shqipe. Nëse më pyetni personalisht si artist, unë festivalin Kosovar i Këndon nuk do të kisha ndryshuar kur në formën e prezentimit, ndërsa në formën e organizimit gjithsesi po, sepse ndoshta do të kishim dashur që ky festival të jetë më masiv në fushat më vonë, në sallat më vonë të koncerteve, po ajo është diçka tjetër. Ndërsa në aspektin e prezantimit, mendoj që jo vetëm ne, po gjithë jemi krenor që Kosovari Këndon, po gjithsesi edhe ansambli Kastriotët, konkretisht orkestra, e kanë ndrujtur me fanatizëm muzikën e midhfillt shqipe. Festivali Kosovarja Këndon bëhet çdo herë në vigjilje të festës së flamurit, më 28 nëntor.